Bashkëshortja e këngëtarit të ndjerë Shpat Kasapi po kalon një periudhë të rëndë emocionale pas humbjes së tij. Dhimbja për ndarjen nga jeta e artistit vazhdon të jetë e pranishme në përditshmërinë e saj. Dhe këtë gjë ajo e reflekton në rrjetet sociale. Së fundmi, Selvia ka publikuar një video me fotografi ku shfaqet pranë bashkëshortit të saj të ndjerë. Postimi përcillet me një mesazh shumë të shkurtër, por shumë domethënës që e pasqyron mungesën dhe lidhjen e fortë mes tyre. Ky publikim është një dëshmi e ndjenjës së thellë që ajo ruan për Shpat Kasapin, duke e kujtuar atë si një dashuri që vazhdon përtej kohës dhe mungesës fizike. Dy muaj pa ty Shpat, mungesë shpirti, përjetë, shkroi Selvia, bashkangjitur me një zemër të thyer. Nga ana tjetër na duhet të rikujtojmë se humbja e Shpat Kasapit tronditi gjithë botën e showbizit, por duke lënë pas një mori këngësh që janë bërë hite dhe sot e kësaj dite këndohen me zemër nga publiku.